më shumë se 7 vite që mban dele. Por jo gjithmon ishte kështu. Hajdar Muaj dhe familia e tij dikur mbanin edhe kafshë të tjera pos atyre që kanë sot. Për porën nuk kena moj dele, po kena moj t'lop. Baba ka pat lop gjith. 5 lop, 6 lop, 7 lop. Qështu, këto i kena bo ka pak tu i shtu, tu e shtu racen, tu i bo. Edhe i kena ble ka pak. Belja është një sen knajsi, ta up diten. Qështu me thonë, je shumë gjithë si një shupan për porën që kanë thonë shupani është. Edhe jemi shumë të knasin me dele, na i mojmë dele që jënë për gjithë shka. Oshë ratë që mirë, ka ratë telefare. Dikush edhe i mjel, në zënë djathin që më shumë të më thoni merë, po na nuk i mjelim. Na veç i mojmë për kinxja, i mojmë për shefë dhe pakon pak mare kli, nuk më nimon, delet veçaj që shtë. Po jena, mirë jena, nuk jena dhe që shi, i mojmë ko gja mirë. Po i monohëm ju nejtë gati, zakonisht verës më shumë të, dimnit ju bojmë silaj, kemi tërfuja, kemi barë, ju qesin, këllomaq. Po dimnit nuk mojmë shumë, i mojmë 40-50 copë. Ani pse fillimet ishin të vështira për të, sot 36 vjeçari bashkë me vëllain e tij kanë më shumë se 170 dele. Po nuk e kem problem e kena po në fillim se nuk kemi ditë që shkojnë, se atë nuk kemi po të provoj, po jena mësu dhe kemi po të shumë kolegë si shuk tonë si kanë po të dele dhe në kanë të regu si duhet me i majtë, se duhet mi avdha në kamte, duhet mi nejtë gati. Wallaj, këtu jenë pak ma të shtira se ngajnë e kështu, se lëpt jenë pak ma të buta, po mirë, që shtim sajsh? Ne si mësën mirë, edhe këto rrinë mirë. Nga to, a i ka edhe përfitime. Për porën e kina shqit lirë, wallaj, për porën kanë qenë shumë lirë, po tash pak janë rritë shmime, që janë botë kretjen që në altë, tash e kena 150, 140, 150 edhe jafë prejmë këtu, i prejna, jafë bëjmë të gasim kretë. Shesim, bënë puna vakim mena, jave shesim 20-30, varët që shkemi mishterit, se mishterit që i kemi, na i kemi kretë jashtë, jo, dhe më thonë, këtu. Gjatë periudhës së verës, interesim të madhë për dele ka edhe nga mërgjimtarët. Po, kreti kemi të shitën, kemi pej jashti që ka nërdë kreti. Ok, so janë të shqirë në shtatë ka mërgjimtarët? Po i vinë, mirë janë, vinë, këtu i morën, javë qëmë në përshpia nëse kanë dëshirë vetë, atë në shpitë vetë, në bordë vetë, në mjavë prejë, shkojmë mjavë prejë, javë rrugullojmë, javë qesim në prekese, i mërëm gjonat, e kemi verej zvenin ku i gjujmë ato brlogu si gjuhet. Nuk është bakshishi për shamal i sinera, po i zetë, dhejetë, bëllë është e. A gopëta, në është nërem i qytetarit për shamal si. Ani pse kjo punë s'jel përfitime, interesimi i të rinjve për të është i vogël. Okej. Nuk ja vlenë me punu për 300 euro, se është puna se që do të bëjsh me 300 euro. Dikush e ka punën largë, jo nofti, jo buka, jo më hongër me pi, qka po jetë, dikush ka familje për shamull, është 5-6 antarë, që do të bënë me 300 euro? A pa ku rrymen, bërlogon, ujtë, që do të bënë? Që me bënë me ato pare? A me hongër për vetin punë? Për ata arsyja ikin të jashtit krejtë, krejtë i jashtë ikin, me pat një punëtorë, 5-600 euro, jesë 700 euro, 800 euro rogën, këtu s'ka nevoj me shku në Gjermoni eqë. Se në Gjermoni e ka 2500 euro rogën. Po, ja banesa, ja vetura me potker, ja sugurimi, ja të, ja bërloga, të nuk i jetë as me hangër. Këtu në Kosovë një rogë mesatare me potë, dhe në 700 euro. Ja vlenë me nejnë Kosovë, jenë vend tëndin, jenë shpitone, jetë e familja jote, je krejtë.
Ona kam qenë që ta është 2 muaj ditë në Gjermani, 2 muaj edhe ditë, s'mu ka nejtu, këtheva. Vëllaj, këta të rritë tash, ma nuk përdojnë, nuk përpënojnë tu, katë nuk përpënojnë, nuk përdojnë më merë me lëpe me bojësi, ma shumë përdojnë me përnu, në për restorana, në për dugoja, në për qështu sene, ma, gjithë kush e katë drejtimin e vetë, që ajë që përnën me të nuk i vynë Gjermania me shku jashtë hiq, belonë Kosovën. Vallaj, për momentin, njerë jo, sa ti kem që të dele, knena jo, po pa tu da mësë përna ikin qytetarë, që nëse ikin qytetarë, tani problem është. Ski kuj mi ashit. Kështu edhe plane për të rritur numrin e deleve, ai nuk ka ende. Vallaj, pa këshyrim tash mas vitit ri që o ka bod, mësë përna ikin qytetarë të krejtë. Valla dhe me këqyr njerë, se mos iko njerëzit kur t'ikin tani s'ki qka, ma, ku i dhe me ashtë.